Plazhi Italës në Lezhë është kthyer në një destinacion mjaft të pëlqyer turistik, rëra kurative, ujë kristalt, si dhe pastërtia që të ofron ky Breakdit ka bërë që Italia të tërheqë vëmendjen e shumë pushuesve dhe turistëve të huaj. Në të gjithë gjatësinë e këtij Breakditi, prej 6 kilometër ka hapësirë të palimituara publike, pasi vetëm një pjesë e vogël është plazh privat. Pushuesit vlerësojnë plazhin e Italës si vend ideal për të kaluar pushimet, ndërsa kërkojnë që të ketë më shumë investime për të zhvilluar jetën e natës. Unë jam mësu, jam ambientor, jo gjithkush do me thonë mund të benoj si mu, po unë për vetën time kam gjithë stabilitet. Vim nga Macedonia, plazhi më i bukur që ekziston në Shqipëri është plazhi Italës Lezhë. Shumë mirë, plazhi shumë mirë, kushtet shumë mira, çmimet e përballueshme. Kemi qenë 90 vite të tjera, kushtet janë shumë të mira, përshtatshme. Kemi zënë shokë të ri, dhe jemi duke u kënaqur shumë. Unë kam qur, kam lindur që vinë Italia dhe bëj plazhin Italia, tani mund të quaj vetëm si një shtëpi e imja e dytë këtu në Italia. Kam pasur edhe një biznes, një lokal para 4-5 vitesh, është një plazh super i mirë për familjen, për shoqërinë, po të kesh do me thënë një grup shoqëror, kalohet super bukur dhe prandaj i vi gjithmonë dhe më pëlqen Italia. Çfarë do doje që Italia të kishte më së diçka më tepër? Më tepër. E vetëm janë gjithë që mendoj se i mungon është thjesht një pitë pedonale për të bërë një shtitore natën, sepse paka shumë basorës 8, këtu humbet komplet, bëtë qëtësi, gjithë shkojnë në gjumë, se nuk kanë një aktivitet për ndarkë, po një pedonale apo diçka tjilë do ishte te për mirë. Shumë mirë, kushtet mrekullueshme, deti, ajri, gjithçka shumë mirë. Jemi të kënaqur. Çfarë i mungon Italës? Një shëtitore, po do të ishte mirë, të ishte në lojra të ndryshme, të ishte edhe një shëtitore. Por kështu, deri tash është mirë. Ndryshe nga vitet e tjera, është shumë mirë. Administratori i Shënkoz Albert Rusi thotë si projekti i bashkisë Lezhës të asfaltimi i rrugëve hyrës të plazhit, si dhe ndërtimi një pedonale për gjatë Breakditit. Çdo vit këtu ka një rritje të pushuesve si vendas dhe të huaj. Plazhi Italës ofron një pastërti, qetësi, por veçanërisht dhe çmime të lira. Hapësira publike këtu ka pafund sepse është një plazh me rreth 3 kilometër vi bregëtare, e shfryzueshme nga operatorë privat dhe pjesa tjetër ngelet e publikut. Në vazhdim e projekteve të bashkisë Lezhë janë disa projekte të Breakditit të Italës, disa rrugë hyrëse të cilat do të shtrohen me asfalt dhe një pedonale e cila do të jetë rreth 2 kilometër e gjatë, e cila do të shërbejë gjithë pushuesve dhe veçanërisht bizneseve që janë në vijën kufitare të Breakditit. Numri i pushuesve në Italë ka ardhur gjithnjë në rritje dhe në këtë drejtim ka ndikuar përmirësimin e infrastrukturës rrogore si dhe shërbimit përgjatë Breakditit.